Vendosja në nares shtëpiak të liderit historik të Partisë Demokratike Sali Berisha po komentohet gjërë në opinionin publik. Qytetarët e Peshkopis të cilët u prononcuan për mikrofonin ton, kanë mendime të ndryshme në lidhje me të ardhmen e Berishës. Disa prej tyre shprehen se ai duhet ta lërë politikën dhe të merret me problemet e veta personale, por ka të tjerë që mendojnë se ish kryeministri po akuzohet politikisht. Megjithatë, të gjithë qytetarët janë të një mendjeje që politikanët pa përjashtim mendojnë më shumë për veten e tyre sesa për popullin. Për Berishën i bësh hirrje për meje, për i dibe. Tërhiqët, sa më shë vjetë të sënë e bëje. A i si njëri, është njëri i regu, thuj tërhiqët të sëllë vjetë të sënë e qashë. Berisha, kur dullëm për sistemi, dullëm më njëtë barabartë. A ju bërë shumë i pasun, sepse ti krij ministri, u bërë president, vjodh pasurinë e poplit, gjithat pasurinë që i mori e me dvjetë. Kusin e ta tjetë, jenë bra pasaliu, të kej. Ma sot të sinë, sot atë, për kërkon të zënë, kërkon vetët, kërkon të sojtë dhe në vetët. Të hiqë dhe nga kërë, ma sot të sinë atë të për shetë. Dhe djeve normaj, që su në bërë. E me ke familja, po e të mu, si të të mundin të të kërë uja mama e dhe. Më dafin bëni që të bëni, a i kam rrefe. Brisha është gjeni një orë dhe mu krasovë për lekta skandalët. Ja kanë bërë me qëllim Berisht, nuk ka lidhje. Unë atë jam në ditë. Gjithashtu edhe une, të mendim kam, si qëta zotëria. Ja, për Berishën fali ma tjetëm. Zotë e ndimaft Berishën, a jetë ljumë tënë, familja. Shtoj popli për e ti, prikuj, për sajtës. Popli pështoj për sajtës. E kuptore. Të shtunën e 30 vjetorit, gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit vendosi që ish kryeministri Sali Berisha të hetojë nën arrest shtëpie.